Sofin, dashmëre, kemi gati, kështu që ja kalojm një herë linjën në mënyrë që dhe ja të realizoj bisedën saj me të ftuarin. Përshëndetje Sofia. Mirëmëngjes Sofi. Mirëmëngjesi Ardi, mirëmëngjesi Pranvera dhe krejt shikuesve të alarmit që tashmë e kanë nisë ditën bashkë me ne. Unë jam në objektin e odës së tregtisë dhe industrisë. Realisht pranë kam zëdhënësën Fjolla Smaili e cila do të na informoj më shumë rreth një trajnimi cili po mbahet realisht. Trajnimi të marrëdhënies me publikun dhe marketingu digital realisht. Na tregoni fillimisht për sa kohë është dashur që të mbahet apo të përgatiteni për këtë trajnim dhe si ka shkuar procedura. Mirëmëngjesi për gjithë shikuesit e ITV-s. Sa i përket pyetjes suaj, sidomos tregtisë dhe industrisë, në vazhdimsi organizojmë trajnime dhe aktiviteteve të ndryshme me qëllim të rritjes e kapaciteteve të stafit për bizneset tona anëtare. Trajnimet të cilët ju e përmendët, do të thotë PR-i dhe marketingu digital, është një nga trajnimet në rradhën e moduleve trajnimeve të cilat kemi organizuar qysh nga fillimi muajit shtator. Fillimisht kanë qenë disa module të trajnimeve, qofshin një ditore, dy ditore apo tri ditore. Duke filluar kështu me menaxhimin e burimeve njerëzore, ka qenë trajnimi i parë, leadershipi dhe puna ekipore, shitja dhe marketingu digital, pastaj menaxhimi i kohës së stresit për të vazhduar me trajnimin e rradhës, i cili do të mbahet nesër, do të thotë ajntën, me datën 10 nëntor, me fillim nga ora 9 deri në orën 15 për marrëdhëniet me publikun dhe marketingun digital. Sigurisht që organizimi aktiviteteve të tila dëshron kohë për kushtim dhe menaxhim të mirë fill, mirë po si dhomë tregtisë dhe industrisë jo apim të gjithë kapacitetin tonë dhe punojme përgjithshmëri të plotë për organizimin aktiviteteve të ndryshme të cilat janë në dobi të bizneseve tona antare. A ka të interesuar mjaftueshëm dhe a e vrejnë edhe ata anën pozitive të këtyre trajnimeve që realisht po mbahen dhe po bëhen vazhdimisht? Realisht po, nga feedbacku të cilin e kemi pas qysh nga trajnimet e kaluara, sepse në vazhdimësi organizojmë aktivitete dhe trajnimet të ndryshme, kemi pas një prishmëri jashtëzakonisht dhe komente jashtëzakonisht mira, realisht nga pjesë marës të cilit kanë qenë në kuatë të tyre trajnimeve. Kjo ka të reguar edhe me pjesë marjen e madhe të bizneseve antare në kuatë të trajnimeve, sepse me të vërtet të trajnime janë jashtëzakonisht shumë fitim prurse për të gjithë pjesë marësit. Si që cika dhe mahirët, trajnimet kanë qenë do tëtë me kozgjate të ndryshme, një ditor, dy ditor, apo dhe tre ditor, ndërsa në fund të çdo modulit të trajnimit të cilin nga pjesë marës të cilit kanë qenë prezent në këto trajnime është certifikuar dhe ka marrë një certifikat për vjushmërin e trajnimit me sukses. Ajo që ka vlen të cekët është që këto trajnime do të janë falas dhe të gjitha shpenzimet të cilat inkorporohen në kuadrët të trajnimeve mbulohen nga dhoma e tregtisë dhe industrisë, kështu që konsiderojmë që është një mundësi jashtëzakonisht e mirë për bizneset tona anëtare që të jenë pjesë e këtyre trajnimeve dhe të përfitojnë sa më shumë nga këto të fundit. Ajo që ka vlen të cekët për trajnimin e rradhës të cilin bëhet nesër me fillim nga ora 9 në zyret të dhomës së tregtisë dhe industrisë, është që do të trajtohen disa pika kryesore. Ne dim që marrëdhëniet me publikun dita ditës po e kalojnë, do të thotë jo vetëm që po bëhen shumë të rëndësishme, po bëhen impact faktor në punën e gjithë secilit prej nesh. Kështu që në kuadër të këtij trajnimi nesër do trajtohen disa pika kyçe, si çka janë marrëdhëniet me publikun, si të bëheni një ekspert i marrëdhënieve me publikun, si të ngrisim reputacionin apo imazhin e kompanisë, përdorimin e rrjeteve sociale dhe shumë çështje të tjera të cilat me të vërtetë janë shumë të rëndësishme për secilin biznes dhe për secilin individ, mund ta them me gojën plot, për arsye se ne e dimë që edhe prej statistikave të fundit të cilat janë të publikuara rrjetet sociale, sidomos në Ballkan, janë top 1 përsa i përket marketingu digital. Kështu që përdorimi dhe shfrytëzimi adekuat i tyre është një mundësi dhe është një benefit për gjithë secilin prej neve, veçanërisht për bizneset dhe kompanitë mba. Sa i përket këtyre trajnimeve që realisht po mbahen dhe po vazhdojnë të mbahen, tregom në vazhdimsi cilat janë planet që të realizohen trajnime të ndryshme dhe fushat e cilat du të prejken në vazhdimsi.
Po, Sofia, realisht i do me tregtis e industris, varsisht nga kërkesat e bizneseve tona antare, ne jemi të gatshëm të organizojmë trajnime të ndryshme të cilat janë me impact për këto të fundit. Do thot, tema e moduleve trajnimit për zgjedhet bashkarisht me bizneset e tona antare, apo varsisht do thot nga jo që shojmë që ka nevoj që si tim të prekët dhe trajtohet më detajisht. Kështu që jemi shumë të hapër dhe jemi shumë fleksibil sa e përket kësaj pike dhe jemi çdoherë të gatshëm për të ndihmuar bizneset tona antare, që ato të kenë sa më tepër sukses dhe të kenë sa më shumë dobi prej të gjitha aktiviteteve të cilat nisi dhomë tregtisë e industrisë organizojnë. Normalisht edhe një pikë e rëndësishme është kriteret të cilat duhet i kenë ato bizneset të cilat janë pjesë antare apo edhe të rinj sa i përket këtyre trajnimeve të marrin pjesë realisht. Tregom cilat janë kriteret dhe si duhen të janë pjesë realisht bizneset të cilat duan të janë pjesë. Po pa tjetër. Si do me tregtisë e industrisë, ne informojmë në vazhdimësi të gjitha bizneset tona antare, ku me këtë rast do thotë kemi mbi 600 biznesa antare të cilat janë pjesë të dhomës së tregtisë dhe informojmë në vazhdimësi përmes emailave të cilat i dërgojmë tek të fundit me qëllim që ato të jenë çdo herë të informuara me kohë sa e përket mbarvajtjes trajnimeve. Është shumë e drejtë dhe rrugës që njëkohësisht të bëhet konfirmimi i pjesëmarrjes sepse grupacionet do të ndahen mandej në bazë të personave sa do të jenë pjesëmarrës në grupe. Mirëpo njëkohësisht përmes televizionit juaj, ne shfrytëzojmë rastin që kushdo që është interesuar që të jetë pjesë e këtij trajnimi, do thotë për marrëdhënien me publikun dhe marketingun digital, të na kontaktojë qoftë përmes emailit tonë zyrtar, i cili ne gjejmë në veçfaqen e dhomës së tregtisë së industrisë, apo përmes numrave tonë të telefonit të konfirmoj pjesëmarrjen e tyre dhe i mirëpresim nesër në trajnim. Faleminderit shumë edhe një herë Fiola. Faleminderit shumë për jush, është ndajsi që është të jemi pjesë e programit mëngjesit të alarm dhe televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Atëherë ardhi dhe pranvera sa i përket kësaj lidhje dhe intervistës me Fiola Smaili. Ne kalojmë linjën tek ju në studio për të ndjekur edhe më pas trajnimet të cilat do të realizohen dhe do të angazhohemi të sjellim ato tek shikuesit patjetër. E kaloj linjën tek ju në studio. Faleminderit shumë Sofia për të lidhje.